mëngjes. Mirë se të gjeta. Mëngjes, mëngjes, mëngjes. Çka kemi sot? E, më jam qetur, ha, jam qetur. Po ta bën çik shumë pra. Një, po, jo, më shumë rrapa. Me shëndet, me shëndet. Jam qetur. Pastaj se më thonë ambicet pse qesh, ja, këto gjëra më bën mua përpara emisionit edhe vetë qëndron serioze, edhe filloi të qesh këtu. Thjesht i qep një buzëqeshje. Mirë mëngjes edhe jaftë mbarë. Jaftë mbarë gjithashtu edhe për ty, sa më shumë receta të shishme, të thjeshta, të shëndetshme. Amin. Si dhe sa më të pëlqyeshme, pra mbisat. Absolutisht po. Sot, me qaj njësim ditë sot. Si ftohtë sot. Pak si ftohtë, pak te, si shi. Te freshtë të ishte, me thëmë drejtëm. Po, unë them, ati afusim, ati them mesnik, kam halë se të thona mbisat. Jo, dhe më kam frikë të kura. Atire, unë do bëj një byrek me mëlqi, me mëlqi qingji. E ku ka byrek? E, diti që së të kurën me këtë të dytën? Një sekundë, brisa, do t'i them të gjitha alternativat. Do t'i them të gjitha alternativat. Ta them me mëlqi pule dhe me mish pule, ju bën? Ose ta them me mëlqi, ose vetëm me mish, si të doni ju. Unë sot e kam zjedhur me ato mëlqit që janë shumë, shumë, shumë të freskta të qingjit. Ju pa ta thënë që kam një pjesë tjetër që të premte dhe do bëj byrekun. Pra kjo është byrek, sot mesnik, po të doni quajeni mesnik, po të doni quajeni byrek me mëlçi, po të doni si të doni ju, si të doje bardha zemër. Unë për të gjitha këto që e sorollova dhe thash dhe thash dhe i rash botës rreth si Magellani, un kam petë të pjekura. Kam petin që e kam hapur dhe të them të drejtën, e kam hapur aq mirë sa që ky mielli ola, a kjo më bën flutur me flutur, ja. Flutur, flutur, shifër. Pra si e lam mesnik. Mesnik si të doni, u shiko, shi si e shpeta, shife si e shpeta, opja, se duat i bëjt qikë reklam. Mojniki! Sa fole ti, unë gjitha jo të kë, mojniki, kokla i ja. Mojniki, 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 mojniki. Po, ku kama, ja, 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 ja. Ola, që i thot të gjitha, shiko, një pet, aq e mirë, sa më nuk ka. O, pe lëktu unë, dhe kam zirë. Po, kam zirë qepën me pakës kryp ujë dhe vaj. Në pjesën tjetër kam mëlqit që i lë këtu të dyja bashkë të bëhen. Në tavë, në tepsi, si të doni ju, ta i quani, op, unë do të shtoj vaj. Çfarë lloj vaj të doni ju, nuk përbën fare problem, dhe e mirat mirave, që ta qoj, dhe i në finale gjën, ju për të marë kupën, po për të marë shien. Pak vaj dhe pak gjalp, një kombinim pak vaj, që e bëjmë gjithmonë në buzhin. Pak vaj e pak gjalp është akoma dhe më mirë. Ta një roli që kam petët e pjekura, të thata, dhe një pet shikosi e hapur vetë, që do të mbaj pa tjetër edhe mbushjen, të cilën do të tregojmë hap pas hapi, sepse kemi dy tigana mbi sobë, një me qepën, tjetërën me pjesët e brëndshme. Kështu që do t'i gatuajmë, do përzien bashk me qepën, me erzat, për t'i dhonë aromë edhe shije, dhe pa dyshim me petët e pjekura. Shtoj sërish vajin. E largoj pak sa marë pecën tjetër. Ku e kam atë? Ja, sepse më kërkon më te për vënd. Êshtë për hollimin e petës më të hollë. Pra me mjelin ola ju mund të bëni qëfar do. Qëfar mund të shtoni dhe mjeli ola që të dalja jo peta e duhur? E prea shtoj, mësë mjeli është i thatë, është ambalajimi shumë shumë i duhur, është i vyër jo i duhur, shtoj për duam u thull vaj, po të duam bebe maja, po të duam thjesht i shtojmë pakës qubësh të brumit edhe bëhet shumë shumë i duhur. Por, mbi të gjitha këto, u i duhet pak i vakët. Azgjë. Një sështen, po të doni ju shumë shumë mirë, mund të ashtoni, mund të holoni edhe me mjë, brënda lojt vetë. Shiko si hapet peta. Pra, një petë. Mëse e duhur, nuk duhet ta hap më te për këtë, sepse mua më duhet vetëm për bazën poshtë. Po. Ja. Pra më duhet të mbaj të gjithë peshën e mbushjes, pa dyshje. E mbushjes. Petët i hapëm, petët e pjekura i kemi të gatshme, kështu që përsërisim pak produktet. Edhe ju, i keni të gjitha mundësit për ta përgatitur këtë byrek me të brendshme qingji, mishpule, qep, na duhet një pako 5 të pjekura, 3 pecë të bëra vetë, 3 qep të thata, 250 gram të brendshme qingji, pak pul, një lukë gjellën energjik, spec djegës, kryp, piper i zi, vaj ulliri.
brumi petve, ju merë 300 gram miel, pak uthull, 3 pika uthull, 6 pika vaj ulliri, ujtë vakët dhe kryp. Sot e pas kemi me pika. Uthull, me pika ose me lotë. Tani, unë të tiganin, kështë që kam të tiganin këtu, unë nuk do ta nga sumoj, sepse e dua për atë gatimin tjetër që të më ketë atë shien. Këtu. Do të shtoj kripën, nenexhikun. Nenexhiku i thatë që të ketë atë aromën e fuqishme. Kam edhe masën e kripës që më duhet e gjitha. Opa, i largoj. Për taftohur pak sa unë, e kalem në një tas tjetër. E kaloj në një taf tjetër. Një kështu, e largoj. Marë petët. Ata do të zbuten dhe do të bëhen palë me mbushjen. Po që gjithsesi, rolin kryesor e luan peta mbështjellëse, se do të jetë si thua mbulesa e byrekut. E dihet që këto petët e thata, të pjekurat, i përdorim si në recetat të tilla të byreqeve, kripura, po ashtu edhe në ëmbëlsira, apo jo? Ja, ku kemi shumë shumë mund të bëhet, nëse ta në atë e promë në ndorë, po. Edhe me kadaif. Shtoj. Vaj. Sërrisht. Pra e shikon, është baza poshtë, sepse do shtohet edhe lëngu. Po. Dhe përthithet kompleto lëngu nga petët. Edhe. Pra, ne tregojmë mësoni rrugën e përgatitjes. Kaq, të pjesën tjetër do t'a lë. Pra, du t'kem prasur që mbushja du t'ket pak lëngje. Pa tjetër që du t'ket lëngë, se pos pati në të t'ket pjesa e thatë godxha. Po. Edhe lëngun pa tjetër që do t'a shtoj. Duket shumë i mirë me godxha prezent si byrek. Ja. E gjitha këtu. Gjithë sekreti është që të gjeni të brëndshme të freskta. Sa më të freskta, sa më të freskta. Nëse i keni pule, me pak një shpule. Nëse i keni mishingji, si të doni ju. Nuk përbën as pak problem. Ja, opa. Në një furë të parangrohur. Ta qepa aty dhe një qip. Në një furë të parangrohur. E mbulojmë tani me pjesën që i shtoj sërisht vaj. Përse i shtoj vaj? I shtoj vaj sepse unë nuk kam, e kam bërë pa mishë këtë pjesë. Që këshu vetë. Pra nuk i ke shtuar tek më përpara, sa si vaj. Dhe mbështjella nuk do tjetë për të mbuluar gjithë si përfaqen, apo jo? Absolutisht, jo. Dhe lijet qëndra, mesi i tepsis, i zbuluar, me pjesën e mbushjes, i cili vjen edhe më lartë, se në formë piramide, por nuk të shifet nuk do të nga kap me rasipër. Këtu do të ndosë në servirje shojmë. Vaj. Te peta. Po, gjallë, se thash vaj. Se e mbanë petën në të kutur. Si të shikoni, gjallë për këtu, më lëshon si puna e qumështit, pakës qumësht. Normalisht se janë të njëtë përbërës. E njëmi dhe petën, dhe si të shikni, ka përfunduar, në mbede vetëm për ta pjekur këtë byrek,
me të brendshme qingji me mishpule dhe me qep. Siç e tham, mjafton të jenë produktet e freskëta, një miell i mirë siç është Ola dhe zgjedhja jonë është gjithmonë Ola. Do ta shijoni pak më ndryshe këtë byrek, këtë gatim. Që i bjen pa tjetër që i takon traditës tanë. Në fur të parangrohu në sa grad, në aqë grad sa ju e shikoni që fura juaj është e duhur. Unë furën ti me këtu e kam në 180 grad dhe e lënë në nxehtësinë poshtë. Më pas sipër, e marrë dhe e vendosë direkt. E vendosë direkt, bëjmë dhe një përsëritje të recetës dhe njërë për ta fiksuar, për brumin edhe për mbushjen, përveç një pako petë të pjekura, të thata, të cilat i grimcojmë në copëza më të vogla. Kemi tre petë të bëra vetë, që të mbaj këtë pjesën e mbushjes dhe një qëtjet e hapur në të gjithë tepsin, tre qep të thata, 250 gram të brendshme qingji, gjysëm pule, një lukë gjellën energjik, spec djegës, krip piper, vajulliri, për brumin e petëve të hapura vetë, kemi 300 gram miell, pak uthull, pak vajulliri, ujë të vakët, edhe krip. Kjo ishte receta e parë, besoj e kuptushme, ne vendosëm për të pjekur, bëhemi gati për recetën tjetër, teksa Albana bën gati produktet. E luem pak petën me gjallë. Shiko, po bëj tre kafe sot, sepse shof që ka ardhur edhe Jorgo Pula. Jorgo, brëcjatin! Për horoskopin pas pak, kështu që... Si gjithmonë. Letë na zije kafja dhe letë takohemi pas publicitetit. Receta tona, si gjithmonë, do t'i gjeni në kanalin tonë në YouTube në Rezedjeli. Me mënyrën e përgatitjes, videot hidhen si që janë në transmitimin e drejt për drejt, hedhim një sy dhe byrekut dhe të lumshin duart së bashku me Albanën, do të shihemi pa tjetër nesër me të tjera receta. Këto janë të dyja, me foton për kace, do t'jenë edhe në rrjetet tona sociale, edhe në YouTube. E vendosim për të zier, gjatë publicitit do t'ket zier, kështu që nisim pas pak me horoskopin. Që thonë planetet për se cilën shenjë për jush? Shihemi me Jorgo Pullan.